Normalisht, se cili operacion që bëhat në kirurgji mund të shoqërohet edhe me probleme, me komplikime, po mos të ekzistonin komplikimet, ato nuk do të përshkruheshin në libra, por kur sa herë do që flasim për kirurgjinë e gjandrës tiroidee, duhet ta përmendim me patjetër themelusin dhe avancimin e kirurgjisë së gjandrës tiroidee, Theodor Koher, i cili e ka marrë edhe çmimin Nobel për kirurgjinë dhe shpjegimin e funksionimit të gjandrës tiroidee në vitin 1909, pra ky është një Zvicran, i cili komplikimet e gjandrës tiroidee që kanë qenë pothuajse të shoqëruara me vdekje çdo i dyti pacient mbas operacionit, e ka sjell në mundësinë e komplikimeve në 1%. Prandaj secili mjek kirurg që punon këtë kirurgji, nëse ka komplikime 1%, duhet vazhdoj ta bëj këtë kirurgji. Por nëse ka ma shumë se 1% komplikime, nuk duhet vazhdoj ta bëj këtë kirurgji. Kështu që, domethënë, Theodor Koher është një Zvicran i cili ka vu themelet e kirurgjisë së gjandrës tiroidee, duke kriju edhe kushte, duke avancu kushtet e kirurgjisë, duke kriju kushte aseptike, sepse një pjesë e madhe të pacientëve kanë vdekur edhe nga infekcioni në atku. Një pjesë tjetër kanë vdekur edhe nga gjakderdhja, qoftë intraoperative, qoftë postoperative, sepse shkruhen në libra që në atë kohë kur është fillu me kirurgjinë e tiroidees, është quajtur kirurgji kasapone, domethënë sikur me prej një shtazë, ashtu Gjakosi ai ka shoqënu, edhe me ditë tona asistentat e kirurgut kryesor kanë nejtë të pacientit duke e ndryrë, duke e bërë shtypje për me majtë, domethënë, në kontroll gjakderdhje. Por sot falë shpjegimeve që janë bërë edhe avancimeve në mjekësi, domethënë, komplikimet janë minimizu. Edhe komplikimet mund të jenë përkohshme dhe të përhershme. Përkohshme janë përqindje më të lartë. Komplikimi i përkohshëm menaxhohet shumë mirë, edhe është i përkohshëm. Domethënë, edhe nëse ndonjëherë ka ndrydhje të nervit të zonit, ne mund të kemi një disfoni të pacientit, një ndryshim të zërit. Por nëse ne kirurgjikisht jemi të sigurt që se kemi prej nervin, po e kemi ndryll, atëherë ja kalon. Edhe ne ju shpjegojmë, domethënë me përgjithësi pacientëve se kjo gjendje do të i kalohet. Ama nëse veç e kemi kaput nervin, atëherë jemi larg asaj që duhet me qenë. Prandaj këto janë disa nga komplikimet. Komplikim tjetër është hipokalcemia, domethënë ajo që quhet shtangimi i durve, po edhe i krejt trupit. Ne dëshirojmë edhe në rastet tona kemi, domethënë, komplikime të tilla që janë përkohshme, asnjëherë të përhershme. Edhe kjo fal asaj që duhet rujt ato gjandrat që tham paratiroidet, ato duhet ruhen në dy mënyra, njëna është me urujt ashtu si janë me vaskularizimin e vet, edhe tjetra është gjatë operacionit me i heq, me i vu në tretje, me i grimcu dhe me i reimplantu në muskull, ato mandej e marrin veten. Kështu që problemet i kemi përkohshme, jo të përhershme. Problem tjetër është gjakderdhja, e cila mundet me qenë intraoperative, mundet me qenë postoperative e hershme, mandej mund të jetë infekcioni i plagës. Domethënë janë disa nga komplikacionet që ne duhet të shpjegojmë pacientëve që gjithkanë botë mund ta shoqërojnë. Por ne luftojmë dhe angazhohemi edhe domethënë ndihemi mirë nëse ato nuk i kemi, ose i kemi në përqindjen më të ulët të mundshme. Si duhet kujdesur për pacientat pas trajtimit? Trajtimi i të operumve prej kancerit tiroides mbaret prej stadit smundjes që është trajtu, sepse nëse ne kemi trajtuat që e përmendëm më herët në stadin 1, kur tumori është me madhësi në 1 centimetër dhe nuk ka realizu infiltrim të këmishës tiroides e as përhapje në limfonodule për rreth. Këto raste konsiderohet që trajtim mjaftueshëm e kanë vetëm kirurgjinë. Por të rastet që janë stade më të avancuara, ku madhësia tumorit është mbi 2 cm ose mbi 4 cm, atëherë është i nevojshëm edhe trajtimi suplementar, që është shtesë, që është radiojodi, të rastet me kancer të diferencuar. Por ndonjëherë edhe me rrezatim të jashtëm, po edhe atë që ju e përmendet në fillim kimioterapinë. Por këto janë stade, domethënë fazat e avancuara. Ama përqindja më e madhe e trajtimit të smundjes
ndodhen e faza fillestare për fat, sepse këtë diagnostikohet shumë lehtë, edhe pacienti, me të vrejtur një rritje në qafë, ai hulumton veten e vet në drejtim diagnostifikimit, po edhe ndërgjegjësimi i mjekëve dhe avancimi profesional i tyre ka bërë që të arrim shumë më shpejt të diagnoza dhe normalisht të trajtimi. A ka ndikim në cilësinë jetësore të themi? Faleminderit shumë për pyetjen. Jashtëzakonisht jemi të kujdesshëm ne dhe secili kirurg ka obligim që të mendojë edhe për cilësinë e jetës së pacientit pas trajtimit. Ne merremi vesh që kur trajtojmë kancer, është sëmundje me emën shumë të keq, por të tyre ide o pak më ndryshe, në krahasim me laringun, të cilën e trajtojmë edhe ne, kur për shembull heq njeriu të fytyn dhe mbetet me vrime kështu me radhë. Por lufta është që pacienti të vazhdojë të jetojë, po gjithashtu me një kualitet jetës. Të tyre ideja, kvaliteti i jetës absolutikisht nuk prishet, sepse tyre ideja edhe pas heqjes kirurgjike është organi më i zavendësueshëm me suplemente, domethënë me hormone, të cilat i prodhon tyre ideja, ato prodhohen artificialisht. Edhe ato kompenzohen. Prandaj pacienti vetëm nëse eventualisht i kemi shkaktuar ndaj lëndim ose dëmtim të gjëndra paratiroide që do të ketë shtangime kështu me radhë, përndryshe jeta e tyre është krejtësisht normale. Si mund ta përballojmë pacientën ndoshta stresin ose emocionet? Ne vazhdimisht punojmë edhe është kohë gjatë që punojmë mbi 35 vite me pacienta. Normalisht stresi është i pranishëm të njerëzit që kanë sëmundje, por është shumë më i pranishëm të ata që e kanë në kokën e vet të diagnostifikuar me sëmundjen, në kuptim të asaj që quhet kancer. Por ne arrim që me shpjegimet tona, domethënë edhe të realitetit çfarë janë, kur flasmi për tiroidin, jo për organe tjera, që trajtimi i kësaj sëmundje, edhe pse e ka emrin e keq, është i jashtëzakonshëm. Është me një sukses të jashtëzakonshëm. Për shkaqet që i përmendëm më herët. Prandaj duke ju shpjegu, duke ju sqaru, që nëse ne kishim me pas të obligueshme me pas një kancer, dhe nëse do të na kishte pyet Zoti se cilin organ pëdan me pas me kancer, tonë e kishim zgjedhur tiroidin. Për shkak të rrethonave normalisht që i përmendëm. Sepse është e përcjellë në 2 herë me 2 këmisha, edhe rritja brenda në tiroide e kancerit është për një kohë gjatë, inertë, domethënë pa realizu përhapje në distancë kështu me radhë. Prandaj operacioni si forme vetme e menaxhimit suksesshëm me kohë domethënë edhe shërim. A mund ta ndryshojmë ndoshta edhe një dietë balancuar, themi? Nuk dieta gjithmonë është e rëndësishme, po te kanceri normalisht që ka rëndësi, ama këto rëndësia është 99% kirurgjike. Kirurgjike. Por sa shpesh duhet bën kontrollime pas trajtimit? Gjithsesi, faleminderit shumë për pyetjen. Kontrollimet e herpashershme të atyre që janë trajtuar me kancer, quhet follow-up, përcjellje e pacientave. Përcjellja e pacientëve me kancer tiroides është multidisciplinare. Nuk është vetëm me kirurgut. Aty duhet ta përcjell edhe ultrasonisti, edhe endokrinologu, edhe onkologu. Te kirurgu do duhej të vinte vetëm me pas rekurencë sëmundje, ose nëse janë realizu përhapje në distancë, të cilat nuk janë menaxhu fillimisht kur është bën kirurgjia tiroides. Prandaj, është multidisciplinare dhe këta njerëz marrin kontrollat vazhdueshme nga endokrinologët që janë edhe ultrasonista, po edhe nga onkologët. Sa ndikon edhe mbështetja psikologjike para trajtimit? Patjetër, na veç bisedum këtë çështje, që ne kur ju japim sqarime që është sëmundje me emën të keq, po është e shërueshme 100%, atëherë normal që kemi krejt një disponim tjetër të pacientëve, kemi krejt një qasje tjetër, kemi një ndërlidhmëni, si me thonë, të raportit mjek-pacient, edhe një krijim i besimit për trajtimin, edhe normalisht në fund është e barabartë me shërimin. Sa shpesh duhet bërë kontrolla për të diagnostifikuar?
Sa i takon diagnostifikimit, ne thamë se çdo paraqitje e rritjeve në qafë kërkon një ekzaminim nga në këtë rast endokrinologu, domethënë spari funksional, duke i marrë hormonet të gjendrës tiroide, e mandej duke e bën ultrazonin, duke përcaktuar rritjet të cilat janë të pranishme, që quhen noduse në gjendrën tiroide, dhe krejt përcjellje ose puna në kuptim të diagnostifikimit quhet evaluim i noduseve, që në nënkupton edhe biopsin, atë që e përmenëm ma herët. Prandaj, siç e tham, po e përsërisim, se është më e rëndësishmja, biopsia. Për fat, sot bëhet me shumë sukses, domethënë edhe marrim informacione se për çfarë lloj sëmundje është benigni apo maligne.